إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل فلندرين بريتيه فالذن ديم كركيم Salavatet dhe salamat e ja dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderim dhe madhërim Allahun azza wa jalla për mirësitë dhe begatitë e mëdha, në veçanti për mirësinë dhe begatinë e islamit dhe imanit që vijnë dobi në çastin dhe momentin ku s'ka dobi nga malli as nga evlade. Të nderuar pranishëm, Allahu azza wa jalla me urtësinë dhe detyrinë vetë absolute, ka kriju këtë gjithësi, ka kriju qejt dhe tokën, dhe ka përcaktu që në këtë tokë të jeton njeriu, dhe që njeriu të jeton mirë dhe rahat, në aspektin shpirtëror dhe i qejt, Allahu ka shpallë pejgamber, ka dërgu pejgamber, ka shpallë libra, me të vetëmin qëllim që njeriu shpirtërisht të jetë i rregulluar. Dhe kjo është rregullimi shpirtëror i tokës. Allahu azza wa jalla krahas këtij rregullimi e ka bërë tokën të mirë dhe në atë formë dhe në mënyrë që të jetë në shërbimin e njerëzit. Që njeriu të jetë më i shëndosh, që njeriu të lëvizë dhe qarkullon më lehtë. Femshu fi menakibiha, Allahu azza wa jalla thot, hesni mbi tokë, u akullu mirë rëskë, dhe hani rëskën e tokës që në ati u akamlon juve gati. Me të vetëmin qërim që njeri u duke qenë në tokë, të jeton mirë dhe rahat, të jeton shëndosh, të jeti qetë, ma dje të shefe dhe bukuri me syrin e ti. Andaj thot Allahu azza wa jalla, wala tufsidu fil ardi ba'de islahiha, dhe mos bëni fesat në tokë dhe mos e prishni tokën pasi që Allahu për juve atë e regulloi si më mirë. Allahu ka regulluar tokën dhe ka sistematizuar në atë formë dhe në atë mënyrë që kjo tokë t'i shërben njerëzimin të formën dhe në mënyrën më të mirë, t'i ofron atyre shëndet, t'i ofron atyre bukuri me pamjen e bukur të gjelbrimit, t'i ofron atyre freski dhe pije të shëndosh me lumenjt dhe burimet që Allahu prej ujit i kalon në shërbim të njeriut. Allahu ka kriju edhe këtë qelë dhe në qelë kalon shiun dhe ajrin e pastërt që njeriut të thith ajr të pastër e të freskot me shi dhe uj të mirë, të begatshëm e të bereqetshëm që ta shfrizon ai dhe bereqetit dhe baktite ndryshme të cilat gjithë në përgjithsi janë në shërbim të njeriut. Andaj Allahu azza wa jall, pasi që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja shpalli fjalën e parë ikra, i tha u thiyabeke fatahir, tha pastroj teshat edhe dil para njerëzve. Pastro lahu teshat mirë, rregulloj dhe dil para njerëzve. Kjo ka mesazh me apo me dije, dil para njerëzve, ec mbi këtë tokë i pastër dhe i mirë dhe i rregulluar. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe të ndryshme përmend gjëra të mallkuara, madje edhe në gjendje lufte ka përmend disa elemente që kanë të bëjnë me ruajtjen e rrethit ton, me ruajtjen e ambientit shoqëror tonin, që më në largun nga egoizmi. Ky egoizëm të ndëruar vëllezër solli çrregullime në tokë. Ky egoizëm të ndëruar vëllezër imponoi njerëzimin që me prodhu shumë medikamente me shumë hemikale të dëmshme për njerion. Vetë njeri e bëri këtë dhe një kategori lakmuese për dënjo, shkatroj ujrat, ndoti ajrin, prishje dhe tokun, ndoti edhe detin, dhahar al fesadu fil berri wal bahar, thëtë Allahu azu gjell, doli fesatin mejdan dhe do del fesat dhe shërn mejdan për njerëzimin në tokë dhe në detin. Edhe detin se landrat, edhe atë e ndotën. Sot të ndëruar pranishëm,
flasmit për përgjithsinë tonë, për ruajtjen e ambientit tonë, ambientit jetësor. Që na me qenë në rrjedha me çdo sen që ndodh dhe të kemi përgjigje për çdo dukuri dhe për çdo stinë tonën adekuate fetare, që ta kesh parasysh ty, ti personalisti besimtar. Se na ketë se kemi ekologji, para se me pas ekologji, e kemi iman, e kemi fe. Thot pejgamberi s.a.s. It të kulna anani, largoni nga dy gjërat e mallkume. Në këtë hadith përmendën dy, me një hadith tjetër përmendën tjera, me një hadith tjetër përmendën tjera, gjitha janë mallkime shoqërore, thot a e i cili kryen nevojën në rrugën e njerëzve apo në pushimoret e tyre. Kjo është njëri i mallkum. Allahu thot, prej ti o robi jem ta kumbo haram xhenetin dhe larg ti e qëndron xheneti. Haram të kof xheneti o ti, i cili kryen nevojën dhe ban racës njerëzit në rrugën e tyre dhe në pushimoret e tyre. Kështu thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu e mallkon. A i qka do me thonë me të bo mallkim? Allahu në gjuhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vallaj punë e madhe. Edhe që ka boke, ka po zorë nevoja, me veç se ka kryin vendin, e ka gjujt pa pastërtin në vendin një adekuat, ka meritu mallkimin e Zotit. A i cili shkon dhe ndot burimet e ujit, a i cili shkon dhe ndot lumejt që janë në shërbim të njerëzimit, as kini ndëgju për hadithet e pejgamberit sallallahu që i tha sahabijut Mahdha dhe Saraf, tha çka kjo masraf, ke sahabiu të marë abdes? Tha Mahdha dhe Saraf. Tha çka kjo masraf? I tha sahabiu, ja Resulullah, tha abdes jam të marë, qëfar masrafi? Tha edhe këtu ka masraf, abdes me marë. Pse kjo sahabiu argjik e uj pa mas? Tha masraf është me argju uj pa mas dhe pa nevoj, edhe nësi e rreth lumit. Po hadith është i sakt. Edhe nësi e rreth lumit me argju uj pa mas, nuk është punë mirë. Se ai ujë do të vazhdon të do të shërbende dikuj tjetër ma poshtë, ma tepër e ma tepër. Me në largu egoizmin prej vetës tonë. La dharara wa la dhirar, s'ki të drejt me bot dam në formë direkte apo indirekte. Shpesher kur flasmi me vlezret e tonë dhe i themi, o vlezër, jemi vendi më i ndotër në rajon, mos dhezni guma dimrit. Plastikat mos i dhezni dimrit. Mos dhezni zjarën, pa nevojë kur s'kini nevojë dhe pa mas dhe me gjërat që janë hemikale dhe të dëmshme për njerëzimin. Çka do të thotë, që shpitemeve jam, o bori jam, s'ki drejt, tani si në shpiton dhe. Me fejki haram, me bo zarar në formë direkte dhe me ki haram me bo në formë indirekte. Pse qaj tym i ketë që ato hemikale janë shkak, e dëshmume me shkenjë dhe me mjekësi, për shumë kancere bashkohore. Qaj është mundje mundet Zotin arrujt e vladin tonë nesër me erok. Dhe na erokin e vlad të tonë, se unë dhezi që ka zban, aj dhezi që ka zban, aj tjetëri ban diçka tjetër, aj tjetëri gjunë në rrugë, do një hemikale që është e damshme për njerëzimin, aj tjetëri e le dhezë veturin e ti pa nevoj, ku ban e ku zban, e ndotë ajren, dhe dini që ka ndodhë, kancerët, bomë, prej që ti ajret të keqë. Shumica e sulmeve në zemër vinë si pasoj e kësaj. Na pa caktimin e Zotit nuk vdesim e din. Ama Allahu na ka thonë, këtë tokë e kam jarati si ma mirë për juve, mos e prishni, ojo njerës. E na po e prishmi ndë njëherë dhe nuk jemi të vedishim se jemi duke i në gjuna. Me vabo me di e gjithve, vetës dhe juve. Se çdo dam që shkaktim në tokë dhe në qelë, që është e damshme për njerëzimin, kemi mëkat para Rabbul Aleminit. Do t'japim përgjithësi para Zotit të madh. Nëse mjekësia thot se një veprim, apo shkenca e thot se një veprim që ta ban njeri jo është i dëmshëm për njerëzimin, na i kemi haram me bo. Se feja jonë thot çka thot shkenca, se është i dëmshëm për njerëzimin dhe vërtetohet se çashtu është, zban me bo. E kemi haram na me bo. Sulmet në tru vinë shkaku i ndotjes së ajrit. Kancerit i përmenda sa dush. Smundjet e frimmarjes, kanceret në mushkrin vinë si, si pasojë ndotjes së ajrit. Që të thmit e tonë e thithin këtë ajrë, o vlezër. Me qëllim për përmendi thmit e tonë, se na si kimi lipe kimi gjetë. Ama thmit e tonë s'kam fajë.
Ato me laqet e vogla s'kam faj. Qenës du të me fillu jetën prej ditës që nxjerr në mëngjes me qunë shkon ditën e parë. Qka thëjnë thmit e tonë, babi, qa ka na kjo, shumë era keqe. Qa era keqe, vjen si pasuje mos kujdesit tonë. Dhe të parë që janë shufin shërin dhe domin janë thmit e tonë. A se keni ndëgju hadisin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që tha, ku e ka tha vorin plaka? Ku është vori i plakës? Pse e shkon plakë e cila kishte pastruar xhamin? Kishte pastruar një pjesë atë sa kishte pas mundësi me bo. Ama e dinin edhe një sent. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e pash një njeri tu knaq midis xhennetit. Tham, pse ja Resulullah? Tha, sepse ky njeri kishte largu therat nga rrugët e njerëzve. A dini me ditë kundër të në hadithit? Do tjetë njeri ju në mes të gjehenemi të bo azab, pse ka gjujtë thera në rrugën e njerëzve. Parëm dhe me gjujtë thera në rrugën e njerëzve, që të thera ona jo pak për gjak e largon kur kujtë kur gjon. A me gjujtë tim, helme, hemikale, bërloqe ku të mrish, e ajo me shkaktu rizik jetën e njeri ju të ta mërë mendja se kështu kime kalu në dunjo e në ahiret, vëllohi jo. Vjen stina e dimrit, e kemi më prak vetëm se moj kemi fillu sezonin, kemi frigën e Zotit, qka bëjmë dhe si bëjmë. Ini të posa është gjendja e zakonshme, edhe 100 smundje dhe telash e tjera në kanarë. Spaku me zjarëmët të kemi kujdes, me nëzemjen dhe në shryzimin e rymës të kemi kujdes, a i pagun as e pagun, ti banon hazër me dhonë gjeva para Zotit. Ama edhe në koridor, edhe në shkallë, mos në dzerë me dhejsë në dzemje pa nevoj. Në dheze ati ku ki nevoj dhe sa ke nevoj. Mos e dhejsë në dzemje në mi hapë dritarët dhe dyrt mu fresku, a në dzemje dhejsë, pse e ngarkon rjetin e rymës. I banë dëm ati të ngrati që ka njërë të smunt, bje rjeti rymës e me netë e me ditë jesin parim, e dikush s'ka si e thithë maqinën me marë oksigen, s'ka si merë frymë pa maqinë me rymë. Aje i vedishë, më musliman, aje në të rezi. Se tje banë shpijën tonë dhe një zararë, aje zararë e jotë shkonë dhe mbytë dikanë dikun tjetër. Kemi frigën e Zotit të bëhemi të ndërgjethshëm, të manifestojmë se na jemi musliman. Ky namazi joni kur dalë me pijamis, me veprat e tona të dëshmonë se na jemi falë për Allah. Namazi e ndryshon njerion, namazi e banë njerion e banë kolektif. Sepse na këtë bashkë erdhëm mu falë këto. Të banë më të ndërgjethshëm, më të vetëdijshëm, më të ngritur, më të moralshëm, më të sjellshëm, më të kujdesshëm, më të pastër, më ekologjik. Se ti je musliman, ti je namazni, ti ke iman, ti e ke ibadet, adhurim me rujt ambientin njetësor. Ata e kanë ekologji dhe kulturë dhe fotografi. Na e kemi iman, besim, me rujt çdo sen rreth neve dhe për rreth neve të pastër dhe të mirë. Dhe në formën më të mirë dhe më të dur dhe më shërbim të njerëzimit. Allahun e lusim që të ngrit vetë dijen tonë. Allahun e lusim që të i pasuron të varfërit tonë. Allahun e lusim që atyre Allahun të aletëson. Mos jaroni të varfërit. Mos jaroni të varfërit. Se cilë me mundësit e vetë, a me qëllim për përmendi. A në t'ja blejnë a i drun. A në t'ja paguje faturën e rymës. Shtash musliman në kje tregot me drun dhe me rym. Dimri ka ardhu të nxejnë ato të ngratë. Mos jaroni të varfërit. Mos jaroni vllazët e tonë, diljunin e kra, se cilën me mundësit e veta. Zotë ju abekof madhen dhe vladin dhe ju rrit nga çdo e keqe, velhamdulillahi, rabbin alemin.